Partia Socialiste dorëzon në prokurorinë e rrethit Tiranë dosjen për privatizimin e 4 hidrocentraleve të Ulzës, Shkopetit, Bistricës 1 dhe Bistricës 2. Deputeti socialist Eduard Çalsi, i cili dorëzoi dosjen organin e akuzës, kërkoi nga prokuroria që të hetojë ndryshimin e madh të çmimit mes privatizimit të 4 heceve në fjalë dhe shitjes së hidrocentralit të Lana Bregasit. Vetëm kohët e fundit, qeveria shqiptare ka marrë dy vendime për privatizime. Kemi atë të 4 heceve nga njëra anë, kemi dhe Lana Bregasin nga ana tjetër. Për 1 megabat vat fuqi të instaluar, Lana Bregasin, qeveria shqiptare, e vlerësoi me 3 milion euro. Ndërsa, për 4 hecet, 1 megawatt fuqi të instaluar, e ka vlerësuar dhe e ka shitur me 1.4 milion euro. Zoti Çalsi bëri me dije se Partia Socialiste do t'jap një shpjegim të detajuar mbi arsyet e kësaj diference të madhe në çmim mes dy privatizimeve. Prej disa muajsh, zyrtarë të lartë të Partisë Socialiste kanë paralajmëruar në deklaratat e tyre se me të ardhur në pushtet do të anullojnë çdo privatizim të kësaj qeverie që është realizuar në dëm të interesave të shtetit dhe qytetarëve. Dorëzimi i kësaj dosje në prokurori vjen një ditë pasi Partia Demokratike deklaroi se ka dërguar në të njëjtin organ një dosje për nisjen e hetimeve mbi ndërtimin e pallatit për të cilin ajo thotë se është në pronësi të bashkëshortes së kryetarit socialist Edi Rama. Më shumë se kundërpërgjigje mbi këtë akt, dërgimi këtë të hënë në prokurori i dosjes nga ana e PS-s mbi privatizimin e 4 heceve duket se shpall nisjen e betejës së dosjeve mes dy forcave politike, kur kanë mbetur vetëm disa muaj nga mbajtja e zgjedhjeve politike më 23 qershor.